Unë jam Sara dhe jam me ju sot që të ndaj eksperiencën time të meditimit. Në fillim, kur kam dëgju për meditimin dhe jam njohur me filozofi të meditimit, kisha dëshirë vetëm të kisha sa më shumë informacion, por nuk është që më kuriozonte apo më shtynte diçka që të meditoja. Për shembull, gjithmonë kur kishte ndonjë grup meditimit, ndonjë seminar meditimit, kisha qejf të merrja shumë pjesë, të isha prezent kudo që e dëgjoja që kishte meditim, po them që kam qenë një ndër të parat që në çdo lloj seminari shkoja. Por çfarë ndodhte? Nëse të gjithë mbyllnin sy dhe kalonin atë pjesën e transit, unë njërin sy e mbyllja dhe me tjetrin vëzhgoja se çfarë bënte grupi. Faktikisht në fillim mu dukte shumë argëtuese, një rutinë ndryshe, diçka më e fortë. Por sinqerisht kur fillova të bësha më e fortë vetë, për shembull nga gjendja emocionale, nga gjendja fizike, aty fillova dhe ta besoja se është një energji akoma më e fortë se ajo që kemi në dorë. Pastaj aty kam marrë dhe një mësim shumë të jashtëzakonshëm, që do më thënë disharmonia midis mendjes, trupit dhe shpirtit manifestohet me sëmundje fizike, me sëmundje psikologjike, sepse aty për shembull mungon balanci. Aty kuptova që shëndeti jon mendor dhe shëndeti jon fizik nuk duhet të marrë gjithmonë si mirëqen, por duhet që ne të marrim frenat dhe të kujdesemi për të. Duhet të kujdesemi për mendimet dhe zakonet e përditshme, të cilat I kemi marrë si shpërblim nga rrethi shoqëror, nga shokët, nga vëllezërit, nga motrat, nga njerëzit që janë kujdesur për ne, nga shkollat, e kështu me radhë, domethënë nga secili kemi marrë nga një shpërblim, qoftë pozitiv apo negativ. Tani, me kalimin e kohës kam zbulu edhe një përkufizim shumë të rëndësishëm për pjesën e traumave, të cilat kanë një efekt shumë të madh në shpirtin ton, e rëndojnë shpirtin, nuk e lanë që të nxjerrat pjesën e shkëlqimit të tij. Për shembull, sa më shumë që unë shkoja në për aktivitete të ndryshme dhe seminare të ndryshme, kam kuptuar që unë personalisht kisha akoma trauma nga fëmijëria ime të pashëruara dhe të pazgjedhura, që për fat të keq akoma më preknin në jetë. Por sa më shumë që mësoja, aq më shumë I veja në praktik, I zbatoja. Kur u takova me fëmijën tim të brendshëm, aty kam rilind. Aty ekzaminova traumat që më mbanin të lidhur me të shkuarën. Më mbanin peng. Mësova të veja kufi dhe të përballesha me sfida të ndryshme. Nuk e kisha kurrë më parë këtë ndjesi. Aty kuptova që puna ime e brendshme reflektonte dhe jashtë. Dhe sot po ju flas nga përvoja ime e shërimit. Sot nuk kam më ankth apo gjendje paniku, sepse janë zhdukur plotësisht nga jeta ime. Marrëdhënia ime me botën nuk fillon më nga një reagim gjykues. Unë sot kam një ndërgjegjësim dhe një dëmshuri më të madhe. Ndjehem e lidhur me njerëzit që dua dhe jam prezente për ta. Ndërkohë që jam në gjendje të vendos kufi me ata njerëz që nuk janë në udhëtimin tim. Për herë të parë në jetën time, jam e vetëdijshme se kush jam, çfarë dua dhe çfarë synimesh kam për jetën. Faleminderit që më dëgjuat deri në fund dhe ju uroj një ditë sa më të këndshme. Ju dua.